të pyes se çfarë lidhje kishte Blerando në atë klip? Në atë klip janë disa momente. Okay. Gjithçka që un kam thënë, përzgjedhura, të cilat do të diskutojmë, pse ka ndodhur, ka ndodhur, madje edhe banorët e tjerë që janë përfshirë. Po. Në fillim fare, me të gjithë banorët kanë qenë që nëse un shoh vetëm një video të gjithë secilit prej tyre, un sigurisht kam për të reaguar në një formë loje. Dhe normalisht un jam loj, por nuk e kam menduar që në loj, të paktën Alba më ka thënë që nuk luan, do futej dhe Alba me paftyrësi. Jo, ka filluar me pambaroj njërë, pas taj vazhdo folti. Mos folko. Fillim fare, ka, do më thënë, më ka folur dhe më ka reaguar për rastin e Ilirianës që nuk kam fol me ty Shqipe, për vetëm në arsye se kam fol me Ilirianën. Ok, Alba, po me Santianën, që ne ke folur dhe nuk ka arte mua, po jo, po se ne nuk flisnim, se ishte dhe vesa atëherë dhe kishim për debate, nuk e di, këto pralla i di Alba. Së dyti, i kam menduar më mirë këto gjëra pas kësaj videos, ka menduar Bledin kur ka thënë hipokrite, ka menduar fjalet e publikut kur kanë ardhë dhe janë bërë pyetjet pse Alba qëndron brava qosheve dhe flet, dhe normalisht unë analizoj dhe them, kjo vajz, a është realisht kështu siç thot, ka nisur loj, apo është me vërte dyftyrshe. Tjetra, unë nuk kam bërë debat me Albën për bukën, kam bërë debat me Albën për këto gjëra, sepse janë mbledhur duke mos i thënë asgjë, vetëm duke lëshuar një ose dy kunja. Tjetra, kur u bë kapitene, më dha si mua si lumë bardhit, punën në tualet, është okej, okay. Unë kam para banjën, shqipe ke diçka këtu, do pastrosh vetëm pasqyrat, do fshish, etjerë, dhe në tualet, në para banjo, ka goxha punë, me thënë drejtën. Dhe vinte njëm dy, dhe më thoshte, a të duhet ndim, në momenti që ti e ke dhënë këtë punë, për çfarë po më vjen e po më kërkon, po më pyet për ndim. Në qoftë se më përpara qëndronin tre veta në tualet, pse tani qëndrojnë dy, pyetja, ndërkohë që ne jemi ende shumë banor, pastaj u ka për pjesën e bukës, te buka, te mishi, ndërkohë që unë po i thoja që nuk është te mishi, Alba, është diçka më tepër se kaq. Jan videot, janë oraret, se Alba i do punët në orën 2 të bëra gati, dhe për vete gatuan në orën 6, Alba, na gatuan në orën 6, dhe ne duhet presim të shemi, ndërko që Alba e do tualetin gati. Por, nuk ka pasur as një ditë që nuk kemi punuar, përveç prajmit shkuar dhe këti prajme. Thjesht, sa për të ditur publiku. Alba? A, dhe për pjesën e 32 vjeçares, jo, ta mbaroj edhe këtë. Për pjesën e 32 vjeçares, me vërtetë jam 32 vjeçare dhe ti kam thënë 2-3 gjëra, po ti je 22 vjeçare dhe je tall me çuna. Domethënë, sa experience pas ke pasur ti që po na flis këtu për meshkuj. Tash cila është? A është të gjitha janë komplot? Un jam tall apo jam tall me mua? Si pe, janë komplot. Më fal, Alba. Një pyetje për Shqipën, meqense doli të pjesa e djembe. Shqipe, pse të ka, për çfarë të ka shqetësuar loja e Albës, afrimiteti me djemë që e ke komentuar? Nuk ka shqetësuar, pse Alba ka fol pas shpine. Ta kam thonë edhe në sy. Kur kam ikur nga obori, dhe kam ardhur brenda, ka filluar ato gjërat e veta jashtë, jo, ka bërë në përshow televiziv. Çfarë ka thënë pas shpine konkretisht? Ja, për çfarë tha? Ka bërë në përshow televiziv. Ta kam thonë edhe në sy, po ti s'keni gjuhë se ti boshe la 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 la. Ke bërë diçka tjetër. Ta kam thonë edhe në sy. Unë e di, ke thënë. Të njëjtin fjalë ta kam thonë sy, kanë kanë edhe këta prezente. Ka reaguar kështu në emisionin televiziv. Kanë kanë edhe këta prezente, ta kam thonë sy.